Shefi i qarkullimit rrugor në Shkodër Artan Reqi ka deklaruar se në Shkodër do të futen tashmë dhe mjetet inteligjente për vendosjen e xhobave jo vetëm për shpejtësinë, por dhe për parkimet e gabuara dhe xhamat e zinj. Do ta përmirësojë shumë mjetin inteligjent. Për një kohë shumë të shkurtër, mjeti inteligjent konstaton të gjitha shkelet, parking dyshe, parking korsit biçikletave, do vendosin xhoba dhe patrulla përgjithshme dhe shërbimi policisë rrugore, por mjeti inteligjent do jetë më kryesor me fjalë në qytetin e Shkodrës. Zona më problematike është nga Parruca në fund të Gjabieve, nga Shatërvani ndërtim të Rusit dhe Debraçit, nga qendra, të cilët janë ka edhe më fluks, me fjalë dhe më dinamik të punës dhe të trafikut. Është bërë një plan masash lidhur me këtë fenomen, është bërë një plan masash lidhur edhe me xhobat e prapambetur të paliquiduar dhe për shërbimin taksimi. Sipas tij, mjeti inteligjent nuk është vetëm për shpejtësi, por edhe për parkime të gabuara, ndërsa mjetet me xhama të zinj do të ndëshkojnë më tepër në mënyrë maksimale, ato duhet të jenë të certifikuara, tha ai.